Po, në momentin që ti fillon një, një projekt, ke një loj mënyre se si vë disa prioritete për ta për ta mbyllë atë punën, si me thonë, qa, qa loj uh... teknike në për shumbull, për bën një draft, të në si e ke uh, atë procesin? Uh, kjo, në fakt, uh, rjedha ime me punës, workflow, <laughs> <laughs> Rjedha ime punës, që sheqet kemi një work thon. <laughs> që bëj tani, mendoj se e kam perfeksionuar pas shumë gabimesh që kam bërë në rjedhën time të punës më parë. Ë, <laughs> <laughs> domethën realisht kam bër shumë gabime me klientët dhe tani ë, mendoj që e kam perfeksionuar disi. Ë, ka gjithmonë vend për përmirësim, por Unë e filloj gjithmonë nga një brief që më jep klienti, që më thotë se çfarë do që të realizojmë, çfarë synon me ato që do bëj unë. Se nuk uh, thotë do të na bëjë një gjë të bukur. Po, ka pasur, ka pasur na bëjë një gjë të bukur dhe nga që vihesh si sekret, po po po, të bëjmë një gjë shumë të bukur. Ndërkohë që tani për shembull këtë brief na bëjë një gjë të bukur, unë se pranoj më, tipit bëj pyetje ë uh, mbaj shënime këtë briefin, domethënë edhe nëse diskutimin nuk e bëjmë me email, po e bëjmë live, këto gjëra unë i shënoj dhe atë që gjithës e si me email që ta. diskutuam këtë, mm -hmm. që në fund të dy të adim ta, që më diskutuam më. këtë. <laughs> of course. Ndërko, mundohem që gjë e parë që të bëjë është të punoj me konceptin. Dhe me thënë mua realizimi për e shko kam konceptin, më ha shumë pak kohë. Dhe vëjë që kur filloj për shumë të realizoj diçka dhe nuk kam një koncept të mirë, thjesht <laughs> <laughs> më të duhet ta. të punoj sërish dhe ta. të punoj sërish. Kështë që pjesa e konceptit është pjesa që unë jap më shumë kohë. Uh, punoj zakonisht 2 ose 3 drafte që janë pa ngjyra, pa zgjë vetëm për të treguar konceptin, iden kryesore pas ilustrimit që po bëj. Ëh uh, dhe ja bëj shumë të qartë këtë proces pune që unë po e përshkruaj, ja bëj paraprakisht shumë të qartë klientit, që i them unë kështu punoj, nëse në qofse je dakord që unë të punoj kështu, atëherë mund të punojmë bashk. Ëh uh, Dhe kur çoj draftin e parë i them që pres të marr komente vetëm për konceptin. Dhe këtu për shembull për ata që sapo fillojnë në këtë fushë do kisha një këshill që mos çoni 1 milion variante në një uh, prezantim që kam dëgjuar për dizajnin e përgjithësi. Uh, Ky person i thonte që nëse në uh, ti çon klientit uh, 100 variante, prit që klienti të bëj dizajnin me ty dhe me shumë siguri nga 100 variante klienti prapë do dali do dali i kënaqur, do kërkoj më shumë, do thot kur ti pas ke bërë ndryshim me kaq të vogël apo sikur ta bëjmë edhe këtë ndryshimin tjetër kaq të vogël. Po. Kështu që ë uh, çoj tre variante maksimumi, zakonisht dy, ku marr ë feedback për konceptin, dhe më pas përgatis një ske, një uh, punë që unë e quaj për por që pranoj dhe komentet e fundit, dhe më thëmë, kam dy round dhe komentesh. Po, uh, këto i bën në momentin që bën punë private, apo i bën edhe në punën ku e ekzekutuse, si më thëmë, në... Uh, këto i bëj më tepër në punën private që bëj, ku kam klient, sepse në punën që bëj të përdiqme, uh, jam më tepër e angazhuar vetë, do më thënë, pa. në sensin që... Uh, Jetë ajo që... Ja mun ajo që i kërkoj, kërkoj pa. logari vetës, pa, vetës, kështu që... Interesantë edhe kërë. <laughs> <laughs> Nuk të ndërhyndë, do më thënë, të pjesa dizajnit të puna që je për momentin të një, je vetë... Uh... më ndërhyndë, do më thënë, pa tjetër që kërkohet mendim dhe pa. jepet je petë mendim... Êshtë më mirë në fakt në jartë kesh dhe një mendim? Jo, mua më pëlqen shumë, do më jam shumë pro e të ndarit da. të mendimeve me tjerët, por që gjithës e si funksionëm pak më ndryshës se puna, puna private, dhe më thënë. Um, në lidhje, pastaj taj po përthoja, um, në qofë se ti merë një projekt, po themi, um, për pjesën e ilustrimet, normalisht ka dhe i kosto kjo që Patjetër. Uh, diskutohet që në fillim paraprakisht, ke një uh, menu të ndën që apo varet nga projekti si uh, varet shumë nga projekti. Gjithmonë keq me fol për lekët. Po pra, më vet lekët. do të tani e kam kështu. Jo, mos flasim për lekët fare. Jo, jo, lekët janë pjesë shumë e rëndësishme e punës. Se e ke vënë rën gjithmonë vjen klienti të thotë, shiko, kam këtë gjë ndesh." Tha, nuk flitet." Po, dhe është këshu, kur shkon shpije, e, po për lejkë, dhe, si da bëjmë. qa, qa më njëre zjeti për, për ta mëllë të më jo, unë e vlerësoj që në, dhe me thënë, që kur bëjmë diskutimin, klienti vjen dhe më thotë projektin që të shirën bëjmë, uh, unë bëjmë një vlerësim timin dhe pastaj i them që këpëri projekt kushton kaqë dhe do bëndjekim këtë linjë pune që okay. unë okay. bëndjek Dhe mendoj se linja e punës e mirë përcaktuar është edhe çështje e rëndësishme legësh, sepse nëse ti me klientin jeni 3 muaj që më bëj këtë ndryshim, çoja më bëj këtë ndryshim, çoja prapë më bëj këtë ndryshim, ti po humbet lekë sepse po pa. po merre shumë kohë me atë gjë dhe nuk ka më vlerë monetare gjëja që po pa. bën. Në fakt në këto faqe kam eksploruar në disa nga këto Fiverr tan A e thash mirë Fiber? Fiber, po. Fiber. A ty ta specifikon të mamë, dhe të në që ke mundësi për tre ndryshime? Po, dhe unë e specifikoj. <laughs> dhe ti mundësi për tre ndryshime ke? Ka ish pak? Uh, në fakt, unë kam për dy, po... A, po, po. Nej, se varet, varet dhe nga klienti, dhe më të në dë njëherë. Unë nuk jam ka ish strikte sa që duhet me... Dë njëherë do doja ti isha ka ish strikte pa. me projektet, po nuk jam ka ish strikte. Problemi im është që unë dhe filloj përfshiem dhe i dashuroj shumë projektet që bëj dhe nuk bëj dhe vështirë. Nuk bëhem dot, nuk ndahem dot ka shkollaj. Që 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 hoqëm të më abet në lejë. E mund të më... Ta një më rehatë. Ta një më më se folëm dhe për lekët. Por, jo, lekët janë të rëndësishme dhe unë dhe shumë njërës të tjërësion. Jo, jo të bëjmë që të kemet të... Unë dhe shumë njërës të tjerë të kësaj fushëm duke të sigur kemi pasur një këshu si kletë mathë për të kërkuar lekët, për të vlerësuar punën tonë, ndërko që duhet vlerësuar punën. Um, nuk e disë si e shef ti, por kjo puna legve, për te legve, <gjë> uh, kam kuptuar që ka dhe një vlerë tjetër. Uh, po themë, Në momentin që ti uh, bashk me uh, sepse ka klient që vinë dhe nuk e kanë briefin mm -hmm. dhe kanë klient që vinë dhe ndërtojnë briefin me ty sepse jo, jo gjdo kush ka aftësin për të pasur uh, për të shkruar një brief ndo shta do një orientim dhe kjo mund tjetë dhe pjesë e punës kam për shtipën që ti të ndimosh klientin për të Shiko, për të kryuar një lojë kërkesa? Uh, Dere në një farë pike, mendoj, sepse ok për pjesën e briefit, po pastaj edhe tek pjesa e komenteve. Briefi është detyra punës, si më thënë. Po, briefi dhe këto fjalë të detyra projektimit. Briefi, se, briefi, do thon, është... të thonë <laughs> briefi <laughs> është në arkitekturë këto detyra projektimit. është praktikisht informacioni që klienti thotë se çfarë do prej teje dhe çfarë ka të rëndësishme në, në projektin e vet. Tamam. Uh, ajo që do të është ishte që a, në momentin që ti diskuton për vlerën e punës nga ana monetare mm -hmm. uh, paralelisht me uh, detyrën që do të jepet. Uh, kam vënë re, e kam letuar edhe në disa artikuj, libra të ndryshëm që uh, flasin për sipërmarrjen e punës kreative uh, dhe thot thuhet që klienti në momentin që di dhe një vlerë pagese dhe investohet, bën mm -hmm. një para pagim, ose bën një investim sa do të vogël, uh, për përqasjen ndaj teje si punmarrësi e ka pak më uh, vjen më me respekt mm -hmm. tek uh, tek ty si prof, si uh, si ai si që do bëj punën, si më thonë, ose si ilustruesi pa. ose si arkitekti në në mm -hmm. pozicionin tim. thënë, kur ti nuk flet për uh, nuk po, nuk po flas ti tani, po them thjesht <laughs> si ide. ë uh, kur nuk uh, përcaktohet një kontrat monetare, ë uh, kras kontratës për çfarë do bëhet te kjo punë, ë uh, kur klienti vjen për të bërë ato komentin për punën e parë sikur ka uh, më shumë uh, mundësi për të hedhur poshtë ose për ta lënë fare projektin, ndërkohë kur ka bërë një pagesë ose ka bërë një parapagim, është në një uh, kontratë pune tani me ty, është pak më ndryshe të res, domethënë i shton një vlerë respekti asaj punës që po bëhet, domethënë për, bër, për te tjetër, vlerës monetare që ne duhet të pa paguajmë, e kupton? Patjetër, sepse mendoj se kur ti i bën këto gjëra të qarta me klientin, ti tregon dhe një vetbesim në faktin që ti je profesionist do me sënë ti të regon që ti e bën këtë gjë dhe nuk e i lëkundur në gjërat që do bësh, sepse oh. është puna jote si profesionist. Pra ndaj them që uh, dhe kur bëhet brifi dhe klientit të thotë dhe dua një gjë të papar, kë nuk është, <laughs> dhe me thënë kë nuk është shpjegim dhe <laughs> ti si profesionist, nuk duhet jesh i friksuar ose të moskesh vetë besimi që të pysësh qëfar do të thuash me këtë, dhe me thënë. Masjaro që pas në fundë, të bëjmë një punë që të dy jemi oh. na pëlqen të dyve dhe jemi të dy dakord me atë që kemi bër. Po tjetër. Për, Për shembull, dhe këto komentet që të vijnë, çon një punë dhe të vijnë kom, të vinë kom të vinë komenti që pf, kjo je Se si më bën dihem. Do të nuk është koment dizajni dhe ti si profesionist nuk mund ta pranosh këtë. Duhet të shkosh më thellë, duhet duhet ta kanalizosh ti bisedën në një rrugë profesionale domethë ose në një veprim konkret se çfarë duhet bërë se mhm po ëmm